Prandaj më duket mua sikur po përpiqen që të gjejnë zjarr fikse me zora ujë që të me ato tubat e mëdha të ujit që ta shohin zjarrin e tifozëve. S'është e drejtë njëri se tifozët, pa tifozët, kjo kombëtare nuk ka shans të fitojë edhe me Lituaninë. Po s'pati tifozët. Se ne kemi provuar që na ka mund Lituania me stadiumin bosh. Sigurisht. Kjo Shqipëria në pas Evropianit, kur Greqia u shpall kampioni i Evropës në 2004, mundi kampionin e Evropës, por nuk e mundi thjesht skuadra. Se po ti shikosh golat, një gol ishte gati autogol kur shkoi Murati dhe Ardian Alia shënoi një gol që e shënoi nga Sheratoni i gjujti topin. Po, edhe portieri se kuptoi fare si shkoi topi. Nga Sheratoni. Po, kur ka ardhur autobusi i kombëtares greke në stadium, gjithë bulevardi mund të kishte them 100.000 veta. Gjithë bulevardi, nga fillimi deri në fund. Ndërkohë ata kuptuan se këta ishin njerëz që po vinin në stadium. Kur futën ata në stadium, 2 orë gjysmë para ishin gjithë në stadium. Stadiumi s'kishte as një vend bosh. Që do të thotë që kjo fryma që u rrethua skuadra e bëri këtë gjë që Shqipëria të fitonte ndaj Greqisë. Nuk e bëri nuk dëgjova atëherë masa të rrepta policie. Si të fare, po pse? Po njerëzit po vinë futboll, po vinë për festë. Po megjithatë u vra njëri në Kretë atëherë. Mbas nesh. Atë shtojnë forcën në Tiranë. Ma dej, të janë budalliqe. Tani vim, po tifozët mbrava porte, si u zgjidha ajo? Ke informacion? Thonë që të fusin fëmijët vegjël. Jo, e këtë tha një kolegu jon, kolegu juaj, Tami Kona tha informacion që kam unë, nxënës shkolla do jenë mbrava 2 portave. Po si nxënës shkollave? Ç'është kjo? Si t'ja krijojnë klimën, sigur serbisë që po luan në Luksemburg. Në stadiumin e Luksemburgut. Korrekt gjithë, vinë ata lordët me shkop kështu avash, i lejnë qenë gjithë për jashtë të parkuar drejt, edhe vinë dhe tani mirë se erdhët në ndeshjen këtu. Po ç'është kjo për ulje? Ku e di unë ç'është kjo për ulje? Ha ma thotë më ç'është kjo për ulje. Pse? Kjo më fal kjo skandal kjo, nëse mbrapa portet, do ketë fëmijë aty nxënës shkollas. Pse skandal? Po skandal se unë isha mësuar nga ata tifozët kuqezi që nuk mbaroni ku. Nuk e duam ata se na shajnë nga modra. Nuk e duam ata se shajnë serbët nga modra. Është gjë shumë e keqe. Po ti shash serbët nga modra është e tmerrshme. Edhe nuk lejohet kjo janë të tmerrshme, nuk i pranon FIFA këto gjëra. Nuk i pranon, ëh? I rënd shumë ofendime. Çaj ironia, sarkazm fare. Po turbi botës së burr. Ne kemi tifozët, se tani mos më marr të gjithë tifozët kuqezi janë ata që përmbledhin ekipin kombëtar, po pastaj ata spushojnë. Grupimet e tifozëve janë pafund nga gjithë. Po, janë disa. Tani këta në çdo bisedë që është bërë, në çdo 2 profesione që bëri Shqipëria në Evropian, më shumë se sa për skuadrën, nga më i madhi dhe kemi i vogël kanë folur për tifozët. Se realisht në çdo event ndërkombëtar, tifozët shqiptarë më të paqet, më të festivët, nuk krijojnë asnjë problem. Policitë vendase janë të gjitha shumë të kënaqura me tifozëritë shqiptare. Kështu që befas në Tiranë tani hajde ti qisim për jashtë taburrat se s'na duan tani që t'i krijojmë serbëve një klimë sa më pozitive. Po pse duhet t'ia krijojmë të klimën pozitive? Sepse në fush luhet me 12 veta. 11 janë fush dhe 12 janë këta që janë tifozë rreth. Po pse çat keq e ka? Po qëse stadiumi do jetë zjarr. Po ne qëllimin të fitojmë kemi o burr. Unë të paktën ta bën mishin kokra ai stadiumi kur futesh atje. Po, ajo që them unë kanë thënë shumë futbollistë kombëtarë se ndër vite. Që kjo tifozëria ka një gjë të veçantë, ndryshe nga tifozëritë e klubeve ku luajnë apo vende të tjera, që kanë me pasion dhe ekipin kombëtar. Nuk e duan kaq shumë ekipet kombëtare në Evropë, në botë. Po të shkosh ti Barcelona, tifozët e Barcelonës nuk shkojnë kur me pas Spanjën. Po nuk shkojnë, por se nuk janë shumë të lidhur me të. Ne jemi shumë të lidhur sepse Shqipërinë, shqiptarët i ka identifikuar ky ekip kombëtar. Ky ekip kombëtar në këto vite i ka identifikuar, i ka bashkuar shqiptarët, i ka bën një. Të gjithat janë teorik politike, do jemi, s'do jemi, njëri thotë jemi, njëri thotë jemi. Këtu jemi. Po, jemi. Dhe pa asnjë kufi, njëri është nga Presheva, njëri është nga Kumanova, njëri është nga Tetova, njëri është nga Prishtina, njëri është nga Suarega, njëri është nga Tirana, njëri është nga Elbasani, njëri është nga Vlora. Pra, kjo është i vetmi vend që bashkohet. States of Albania. Po. Pikërisht, po, të thotë që këtu nuk e ndalum dot bashkimin. Çfarë do thotë kjo gjë? Kjo gjë do thotë që ta njerëzit na përfaqësojnë ne dhe janë kënaqëri të tillë dhe ndaj kjo skuadra është dashuria më e madhe sportive që kanë shqiptarët. Çfarë do të thoshe tifozëve kuqezi nëse do të kishe përballë gjithë kështu? Ja sot, 6 ditë, 5 ditë para ndeshjes. Ky kërkoj falje. Ti asun s'kan forcë që asnjë s'ka forcë në këtë vend që të përmbysi bajrakun e Federatës Shqiptare të Futbollit, që t'i japë dyert atyre që ti vazhdoni përfaqësisht edhe në këtë ndeshje.
Ti kërkoj falje realisht, sepse është mund vjen turp që tifozët kombëtarë shqiptare trajtohen në këtë mënyrë të pandershme, jo korrekte. Ekziston mundësi që ata të futen në stadium? Po ata do futen, mëse nuk është se i ndalojnë nuk i ndalojnë dot, ta thash dhe nuk i ndalojnë dot në Beograd, por i do të ndalojnë në Tiranë. Nuk ka shans për ta që ti ndalosh. Çështja është që duhet që ti organizojnë këta njerëzit me flamuj, me fest, me gjëra, se jemi realisht në një natë historike për kombin shqiptar, jo thjesht ndeshje futbolli. Natë historike për kombin shqiptar. Po patyshim. Kjo nuk është ndeshje thjesht futbolli. Po sigurisht që nuk është ndeshje thjesht. Çfarë është kjo? Kjo është një përballje me ata të cilët i kemi pas edhe i kemi ende, njerëzit më të këqij që kemi pasur pranë nesh. Armiq. Tani armiq është. Po, jeni një nga popujt më të këqij ndaj nesh. Kjo është gjithë ideja, se ne shqiptarët nuk është se kanë armiq, shqiptarët nuk bëjnë armiq. Shqiptarët duan miq. Nuk jemi si racë ne, që raca jo nuk është një nga ato racat që bën armiq. Nuk kemi kaluar në një kufirin. Po si jemi shkuar në shtëpinë e njërit, asnjëherë. Ata na kanë ardhur këtu. Po jo vetëm ata, ma na kanë ardhur të tjerë, po këta janë më të poshtrit, që na kanë dashur me na marrë i pjesë. Ta kanë dashur me na marrë pjesë. Po sigurisht që janë më të poshtrit. Jo, po na kanë marrë pjesë burr. Po lereve nuk ka marrë, po ti e di që në konferencën e paqes në Paris donin një rrip nga Nishi, 1 kilometër të gjerë me dalje ndet në Durrës. E diti këtë? Edhe tha Wilsoni, ore tha çan këta, tha ç'a duan këtë dalje ndet. Tani, vinte ndeshja tani. Unë do doja ndërkohë të lutem regjia, kjo është bileta. Bileta e ndeshjes parë. Ti kishe bileta apo kishe akreditim apo gazetar? Akreditim. Edhe kjo është bilet kështu omazh. Sepse është 0 dinar. 0 dinar. Është falas. Është falas. Po. Është historike edhe kjo, ëh? Kush? Po. Pra atë që ndodhi po. Tani ti ke folur shumë për atë dhe unë s'dua të sjell edhe një herë ato, por e di çfarë do doja? Të lutem shumë. Thuaj një herë atë, dua ta kem unë kështu në sinkron. Ky është flamuri më i bukur në botë albane. Dgjoj, realisht janë ca gjëra të shpjegoj një gjë. Ky është flamuri më i bukur në botë albane, u tha në një vend, në një moment, në një situatë. Dhe përveç asaj, ishin kryqëzohen ca gjëra. Dhe ti, ajo që thua ti që mund të jetë një gjë normale, për ne është normale për gjithë, merr një konotacion më epik, më bëhet më e bukur, i fiksohet më shumë njerëzve. Realisht qëllova në vendin e dur në momentin e dur, pastaj me fillu më burr që o sa bukur. S'është ishte një gjë normale. Po ty doli nga shpirti? Ajo doli rastësisht, tani realisht, po ajo që duhet të them është në situatën që ishim ne atë. Ishim vërtet në situatë shumë e keqe. Prandaj ajo që më revolton mua është që pse duhet të jemi ne të bëjmë ne si serbët. Pse du të bëjmë në organizime serbe? Ky është organizimi i ndeshjes në Shqipëri. Është version serb i organizimit. Version serb? Po sepse serbët bin gjithë forcat e ushtrisë dhe të policisë nga çdo cep i Serbisë për një ndeshje futbolli. Shqipëri s'ka kështu gjëra më burr. Pse po duhet të jenë këto gjëra? Shoh aty rreth qendrës stadiumit, po bëhen stërvitje burr, stërvitje, si do marrin masa. Ço më kjo turp i madh burr. Pas ke shumë inate me dukur. Jo, mos kam asnjë me asnjë person, nuk kam inat me asnjë person, se nuk është se janë këta të federatës për policia. Unë po them, është e egzageruar. Ora është egzageruar, po them, është egzageruar, nuk kush e bën pastaj organizim? Ore unë po them, policia shqiptare nuk mundet dot të angazhohet gjithë policia e Shqipërisë për një ndeshje futbolli burr. Sepse është fest, nuk është luftë, është fest. Po i po ndodhi për një gjë pasaj të kush më. Po pse më po të jenë 1500 policë s'do ndodhje? Numri policëve e limiton ngjarjen. Po frenon. Po ç'a do ndodhi? Po ç'a do ndodhi më burr? Nuk e di. Ore hyrjet e stadiumit, po ti shikosh janë me ca tornelo që i thonë, që një burr duhet që t'i kontrolloj kaq, s'duhen 2200, një tek. Foto tjetër dhe të flasim për formacionin dhe konkretisht për ndeshjen? Ky është. Ja, këtu desh ato. Ky është flamuri më i bukur në botë alban. Mund ta thosh një herë? Po, ky është flamuri më i bukur në botë. Nuk e them dot. Nuk e them dot, do të shpjegoj një gjë. Nuk e them dot, sepse kjo janë ca gjëra serioze që thuhen kur mund të dalë. Nuk i thua dot. Po ti e kuptove se në fillim kupton asgjë. Kjo është foto historike që dhe rezultati 0-0, flamuri atje, futbollistët që çka këndi. Që çka këndi bukur. Kjo është foto më e bukur them unë asaj ndeshje. Tu nuk e di kush e ka bë, është Gent Shkullaku apo Torpostina, nuk e di njëri nga Gent Shkullaku. Se kanë qenë të dy unë atak kam dalë nga ndeshja. Po jo, po ç'a elementesh ka në një foto, tifoz, rezultati atje 0-0,
Flamuri dhe futbollistët në fush të habitur. Minuta 42 dhe sekonda 42 nuk e shef, e? Bravo! Minuta 42, sekonda 42. Po, do pyes tani kush e ka bërë këtë fotografinë. Është e Gentit pra, e Gentit. E Gent Shkullaku. Po, e Gent Shkullaku. Foto Reuters thoshim ne dikur në gazetën koha jon. Foto shumë e bukur. Kjo është foto e shekullit. Po. Po tani vjen e madhe shekulli, po foto e shekullit, shumë e bukur. Sa detaj ka. Të shpjegoj një gjë shumë të rëndësishme. Ky është momenti. Po. Se ndoshta se dini, për ata që nuk e dinë se masë shumë e dinë. Ky është momenti që pjesa më e madhe atyre që janë fush nuk po kuptojnë çfarë. Po. Nuk e din. Shif, edhe futbollistët shqiptar, shikoj, nuk është se Albani tha një helikopter në fillim. E mund. Tani thashu sepse askush. Po jo, nuk e di, që gjutin herë dronë s'ka pa herë dronë. Po fare. Okej. Ajo që duhet të them është që nuk e shikonin, por edhe Ismail Morina, po ta vesh re, ky djathës tu është ai që në mbrojtësi i Serbisë, cilit ai ja uli flamurin. Ja uli ai me ndërgjegje. Po di pse e uli? Sa i shite nga aq shumë larg, po të shikosh sa larg ishte ndaj mbrapa. Po. Është aq larg dhe drita, dhe ai ishte i bindur që Shqipëria ishte më të kuqe dhe Serbia ishte. Po, kjo e ke thënë. Dhe ai ishte i bindur që ja dërzoi, ai më tha mua ja dërzoi Alori Canës. Tash nuk ja ke dërzoi Canës. Po ja ke dërzoi. Dhe me të bardhë ishim ne? Po, se ishin ne me të bardhë. Ai se nuk e shikonte se imagjino nga dritat nga gjëra. Sa e bukur kjo. Edhe prandaj e ka ulur atë, po në fillim realisht nuk e ka kuptuar askush. Edhe pastaj edhe tifozët serb, në fillim se merrën vesh sa ishte kjo gjë.